Më thënë, sa po mbaroj pjesa parë, një person i veçantë i imi që është Ed Lira, sekretarja e presidentit që punon në federatë, kur kam përqafuar, ajo ka qarë shumë, se është një person që unë e njofë edhe më ka përcjell gjithë karrierën time, gjithë të vite, kur më përqafoj edhe u përlotëm të dy, aty e kuptohet që kisha bërë diçka të rëndësishme, edhe ishte një moment shumë special për mua, nuk do të harroj gjithë jetën. Më thuaj pak të bëjmë pak fani, është rritur vëmendja kundrejt jush nga femrat? Keni pasur komente nga tifozët shqiptarë? Kam pasur komente, mesazhe nga shumë fansa. Normal edhe nga femrat, por normal jam single për momentin edhe më kam pëlqyer shumë disa mesazhe, por akoma nuk kam arritur atë tek ajo femër që do doja që të ishte për krah meje. Por megjithatë është shumë nice ti përjetosh këto momente edhe nga femrat. Jeni shumë i kërkuar në merkaton e verës. Cila është dëshira juaj për të vazhduar më tej karrierën futbollistike? Po normal, për momentin kam disa oferta të rëndësishme, disa klube të rëndësishme që bashkë me menaxherin tim po i shqortojmë në ditët në vazhdim. Për momentin ndodhem në Shqipëri, pastaj do shkoj të bëj disa pushime, sepse i kam të nevojshme, kam 6 muaj që nuk dalem, 7 tani, edhe do t'i shqortojmë me kujdes, do t'i shikojmë, edhe do të vendosim që kush do jetë gjëja më e duhur për mua. Për momentin zyriu kërkon pak çmimin e lartë kartonit, por megjithatë në ditën e vazhdim do bëjmë të ditur edhe ofertat dhe klubin ku do të shkoj. Do të më pëlqente që të luaj në Bundesliga, në elitën e futbollit gjerman. Edhe shpresojmë që të realizohet kjo gjë.